është dëshira e flakë që se cili për neve dë bëhet ushtari kësaj feje. Dë bëhet thirës në këtë fej. Kjo fej nuk është vetëm e hoxalarve, e as vetëm e haqilerve, e as vetëm e të diturve, apo atyve që janë shumë të devoqëm. Kjo fej është e të gjithë muslimanve. Dhe se cili për neve ka përgjësi kashi kësaj feje, dhe ka obligime në këtë fej, dhe duhet të punon për të ngritë fjallën në Allahut dhe për të përhapë këtë fej. Andaj, kur nisësh me shku në gjami, thire shokun tanë me vete, thire akraban tanë me vete, thire kolegun tanë me vete, thire këshin me vete, më shko vetë, pse, sepse se vapin që e merë ajë me namazin që e falë, me dhikrin që e banë, me ligjeratën që e ndëgjon, me selamin që e për muslimanve, ti merë hizën ato sevape, pa ju paksu sevapi atin vas pak. Nëse këtë thirë një, i kije një sevap tonin, plus ati dy. Nëse këtë thirë dy, e ki sevapin tan edhe dy të atymve tre. Nëse këtë thirë pes, e ki sevapin tan edhe pes të atymve gjasht. Sa ma shumë që thrat, aq ma shumë sevape ti fiton për Allahu dhujeral. Në onën tjetër, e kry një detyrë dhe obligim të madhë, ajo është thirja e tjerëve në fenë Allahut dhe promovimi i vlerave dhe të mirave të Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.